Horoskopi ditor 1 janar 2024 Shenja e parë Dashi, viti i ri sill një mundësi të mirëpritur për të pushuar, relaksuar dhe reflektuar për 12 muajt e kaluar. Jepini vetes kështu mundësinë për të parë përparimet e jashtëzakonshme që keni bërë. Me krauhtetërzëvendësimi të i kritikës do të jesh shumë i mirë me pozitivitet. Demi Viti që lam pas fillon me një takim të rëndësishëm për vitin e ardhshëm. Pra, pjesëmarrja do të jetë me teje argëtuese me persona të cilët do të jenë në rrethin tuaj social shoqëror. Ju do të kënaqeni dhe do të argëtoheni duke u takuar me artistë të tjerë që janë të ngazëlluar për vitin e ardhshëm. Binjakët Në vitin e ardhshëm do të jeni në kërkim të pozicionimeve më të mira të punës. Aplikoni në një pozicion i cili ka për të lejuar të tregoni anën tuaj kreative. Të paguhesh për të krijuar gjëra të bukura është ajo që keni dashur prej kohësh, ndoshta ky do të jetë momenti dhe do të zgjoni të hedhur për të filluar ditën. A krau tjetër do të jetë i lumtur. Gafordia Viti i ri do t'ju frymëzoj të eksploroni në territorin e panjohur. Ndjeka e një hobi ose kursi studimi i studimit do, do, do të jetë shumë rregulltuese. Problemet e vogla nuk do t'ju shqetësojnë aq shumë. Shkëlqimi juaj rrezatues do të jetë aq i madh dhe do të jetë admirues kudo që ju shkoni. Do të plotësohen shumë dëshira. Luani Një trashëgimi do të shënojë një fillim viti interesant për këtë vit të ri. Përdoreni këtë për të përmbushur kështu një ëndër. Nëse dëshironi të jetoni jashtë vendit, të drejtosh biznesin tënd apo të bësh një artist profesionist, pa kërcënga, duhet të ndjekësh zemrën tënde. Qëndroni të, të gatshëm që t'ia ktheni shpinën një marrëdhënie ose praktike që nuk ju shërben më dhe u merko. Do të keni më shumë mundësi të ndiqni dëshirën e zemrës. Virgjëresa, bashkimi i forcave me një person shumë kreativ dhe krijues është një mundësi e shkëlqyer për të filluar vitin e ri. Partneri juaj është i mrekullueshëm në ndërtimin e kështjellave në ajër, e ndërsa ju jeni shumë i talentuar për realizimin e tyre. Nëse rezistoni dëshirës për të ndryshuar njëri tjetrin, do të keni një alians të për të lumëtor. Ju keni shumë ndësit mira për një përmbushje kreative. Peshoria Lajmet e mira për shëndetin tuaj u bëjnë që tjeni nga zëlluar për vitin e rritë 2024. Më në fund do të keni mundësit të këthini për hobin dhe sportet tuaj ja atë preferuara që i keni patur më parë në retrospektivën të uaj. Ndërka i shmerë një ko nga orari juaj të e për të bërë kështu të pak të një gjë shumë të këndshme gjdo ditë. Dikush nga e kaluar juaj do të përpishet të lidhet për sëri me ju. Akrepi, 2024 fillon me nota romantike. Nëse jeni beqar, do të takoni dikë të për të veçantë, qëndroni të gacëm, të bëni lëvizën e parë. Nëse refuzoni, mos u friksoni, ju keni akoma dhe më shumë bekime. Gjeni kohën për t'ja kujtuar vetës as gjë nuk tërheq fat më të mirë se qëndrimi mirënjohës. Shigjetari, kultivimi i një jetë të lumtur në shtëpi është përparësia juaj për këtë vitë të ri. Nëse jeni duke kërkuar një vend për të jetuar, do të gjeni një pronë të bukur pranë një vendi me ujë. Një i afër mbujar do t'ju japë disa para ndërka që shkoa për të falur një gabim të së shkuarës. Kjo përfshin çlirimin e vetes nga frika, zemërimin dhe pakënaqësitë ndryshme. Qëndroni pozitiv. Brici Një lajmë i mirë do të arrijë në veshët tuaj për gjatë vitit të 2024. Ju keni dritën një shile për të bërë një udhëtim për kënaqësi. Nëse jeni koleksionist, siguroni që të merrni një pjesë marje në një panajir vjetori cili do tjetë me shumë kuptim për ju, ndërka ishë pjesë marja në një festë të madhe, do tjetë akoma dhe më shumë argëtuese. Duhet të vishni një një shkatë veçantë për këtë rast, pasi do doni të kryoni për shumë të mira, dhe pasi të keni zhvilluar një biset zba vitës e medikë, do mund të vendosni të bashkëpunoni për një projekt. Ujori, 2024 ka përdësil një mundësi për të rritur të ardhurat tuaja, Do të bëni punën që dëshironi dhe asgjë nuk t'rhiqë pasurisë si lumturia. Një partneritet i dashur do t'ju japi guximin që të rrezikoni. Bëni kërkesë për një vend pune, dhe filloni një biznes apo dhe një projekt kreativ. Ky është momenti juaj për të patur dhe më shumë mundësi për të shpalosur pasionet tuaja dhe kreativitetin tuaj në botën profesionale, por dhe në marrëdhëniet ndër personale me persona peshit, si shenja e 12 zodiakale 2024 fillon me një arritje. Do të merrni një shans për të zhvilluar një projekt kreativ. Daloni së thoni vete se është te përvon për të realizuar një ndër. Duke dë gjuar zërin tuaj të, të brëndshëm, do të bëni sukses në këtë si përmarje. Jeta juaj sentimentale dhe dashuris, po shkon jashtë zakonisht shumirë.